Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin pa Rrotlla që transmetohet si zakonisht përmes valëve të radio-televizionit Kosovës çdo të martë në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Ne pothuajse gjatë tërë këtij viti i kemi kushtuar emisione figurave të ndryshme të shqiptarëve në diasporë, shqiptarëve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë, njerëz të cilët kanë qenë të kyçur direkt dhe indirekt në luftën çlirimtare të kombit shqiptar. Për 2000 vite rrugtim, shqiptarët asnjëherë nuk kanë qenë më të bashkuar shpirtërisht dhe fizikisht. Ne kemi pas në emisionet tona të kaluara personalitetet larta të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kemi bërë edhe filmin Ne ishim një, rreth Fehmiut dhe Xhev Ladrovcit, dy figura unikate të kombit shqiptar, të shpallur heronj të kombit në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe në vazhdën e këtyre emisioneve sante kam ftuar një personalitet shumë të çmuar, shumë të respektuar, njeri i cili ka dhënë shumë kontribut jashtëzakonshëm luftën çlirimtare të Kosovës, profesor doktor Fatos Klosin. Profesor, mirë se keni ardhur në emisionin tonë. Faleminderit për ftesën. Fillimisht do flasim për angazhimet tuaja para se të vinit në kryt shërbimit informativ kombëtar për teleshikues të Kosovës brenda dhe jashtë territoreve shqiptare. Dëshirojmë me ditë pak rreth biografisë tuaj. Me çka jeni marrë? E kam relativisht të thjesht biografinë. Unë kam mbaruar shkollën e mesme në Durrës, në gjimnazin e Durrësit. Pastaj kam studiuar për fizikë në Universitetin e Tiranës dhe direkt pas marrimit të studimeve jam mbajtur si asistent në atë universitet. Edhe akoma vazhdoj të jap mësim në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Vitet 90-ta. Për 5 vjet unë kam qenë sigurisht drejtori i shërbimit informativ kombëtar. Por këto janë dy detyrat që kam bërë. Përveç që për një periudhë disa mujore që është dhe nënkryetari i Komisionit Qendror Zgjedhjeve në zgjedhjet e 97-s. Do nëse quajmë atë një impenjim, këto janë shkurtimisht vitet 90-ta. Vitet e punës time. Po në kohën e regjimit komunist, çfarë pune keni bërë? Unë kam qenë pedagog në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Në qoftë se na e përshkruan pak atë periudhë të qenurit pedagog, ka qenë e vështirë në atë kohë? Jo, ajo ka qenë një nga punët që preferoheshin, me thënë drejtën. Detyra pedagogu ka qenë një detyrë e nderuar. Shkolla e lartë në atë kohë ka qenë një shkollë shumë serioze. Natyrisht me impenjimet e saj, përveç mësimit ajo shkollë kishte edhe detyra të tjera. Studentët ishin pjesëmarrës në reparte ushtarak rezervë, dhe unë bëheshin servite ushtarake, studentët bënin edhe një muj punë në prodhim dhe unë për aksione, dhe sigurisht pedagogët ishin ata që i shoqëronin në gjitha këto aktivitete, por mund të themi që ka qenë një shkollë serioze. Ndërkohë që dhe pedagogët ishin të aktivizuar shumë edhe në aktivitet shkencor. Në kohën kur ndodhi ajo tronditja e komunizmit në Evropën juglindore, si u hetu kjo, çfarë atmosfere ishte në atë kohë në universitet? Ishte një atmosferë pritjeje, natyrisht. Pedagogët e universitetit ishin ndoshta nga njerëzit që më shumë kishin dalë nëpër Evropë, në specializime të ndryshme, në shkolla të ndryshme, do të thonë, Shqipëria atëherë ka pasur në këtë fushë kontakte me botën. Kështu që në universitet situata ishte më e përgatitur për ndryshimet që do ndodhin. Dhe pritesh vërtet me shumë, si thua, shpresë që diçka do ndodh për sa kohë që në të gjithë Europën lindore ndodhen ato transformime që ndodhen. Do shta ke neve një çik më vonë, por ishin gjëra që priteshin dhe por një gjë është që pritsim tjetër gjë, me thënë drejtën. Çfarë për shembull? Pritsim një sistem më demokratik, një sistem ku do thonë njerëzit të kishin atë që u mungonte në sistemin e mëparshëm. Mungonte liria, mungonte sidomos në rrethet akademike, liria e shprehjes, liria e çfaqjes hapur të mendimit. Por kjo erdhi natyrisht, por sot mungojnë të tjera gjëra. Sot universiteti është një situatë për të ardhur keq. Ta themi troç. E njëjta situata është edhe në Kosovë, nëse folëm për sistemin arsimor, është mendimi im se i takoi atij brezit kur
edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, shkollimi ka qenë në një nivel jashtëzakonisht lartë, ndërsa është degradu shumë pas viteve 90-ta. Sistemi është degraduar. Unë të them me bindje të plotë, se jam akoma pedagog në universitet. Ky vit që viti 44 që unë jam mësim, kam fillu në 1 shtator të 68-ës me dhënë mësim, dhe them që e njoh, të paktën sistemin arsimor të arsimit lartë në Shqipëri. Ka bërë hapa prapa në cilësinë e përgatitjes. Unë dëgjoj që është investuar shumë, është e vërtet, tani godinat i kemi shumë më të mira, klasat i kemi shumë më të mira, por laboratorit i kemi shumë më dobët. Pra, po investohet në ato drejtime ku ata që investojnë, do të pushtetarët mund të përfitojnë. Ne po i bëjmë brenda 20 vjetëve të fundit godinat janë bërë nga 3-4 herë. Akoma, në fakultetin tonë, në departamentin fizikës ku punoj unë, nuk jemi në për zyrat dhe në për sallat tona, se atje po punohet. Ndërkohë që 3 vite më parë është bërë një të gjë. A keni ndonjë moment që ju ka lënë mbresë gjatë kohës të demonstratave të studentëve të dhjetorit vitit 91, që kishë dashur me kulturë? Sigurisht, ne kemi ndjerë nga afër se ishin studentët tanë ata që morën pjesë në ato demonstrata, sigurisht edhe pedagogët. Unë thash, ne po pristim. Unë nuk kam qenë ndonjëherë organizuar në parti politike, as atëherë as tani, por si të gjithë shqiptarët, si gjithë pedagogët në universitet e studentët në universitet, ne pristim që të ndodhë ai ndryshimi i madh që ndodhi. Dhe kemi përjetuar si diçka vërtet emocionale dhe e rëndësishme që po ndodhte. A ndani të njëjtin mendim me Vaslav Havelin, që thot me një rast që kobi më i madh i disa shteteve u ka ndodhur, për shembull, po ta merresh edhe Shqipërinë, edhe Serbinë, edhe disa vende tjera që komunistët antikomunistë janë njerëzit më të rrezikshëm. Janë më të rrezikshëm. Pse? Sigurisht, sepse janë të edukuar me metodën komuniste të punës. Edhe në qoftë se pretendojnë që qëllimet e tyre janë të tjera nga ato të komuniste, ata nuk njohin metodë tjetër veç komunizëm. Me atë janë edukuar, atë kanë bërë për vete dhe atë po përdorin. Për këtë jam i sigurt, kështu që gjithmonë i kam dhënë të drejtë Havelit në këtë punë. Fatkeqësisht tek neve po ndodh një gjë akoma më e rëndë. Ne kemi akoma në krye ata njerëz që qenë në krye që në ditë e para të ndryshimit sistemit, ndërkohë që në gjithë vendet e Europës lindore kanë ndryshuar udhëheqësit. Që një plejad, dhe ta quajmë një brez që bëri atë ndryshim të rëndësishëm, dhe tani është një brez tjetër i cili po bën të tjera gjëra. Ndërkohë që neve kanë mbetur po ato njerëz, nuk e kanë fjalën as për të majtën, as për të djathtën, as për Partinë Demokratike, as për Partinë Socialiste. Në Partinë Socialiste diçka ka ndryshuar, por vetëm drejtuesit, të tjerët janë po ata. Ndërkohë që në Partinë Demokratike as drejtuesi s'ka ndryshuar. Është një lloj siç ka qenë 20 e ca vjet më parë. Nuk është normale. Ky është një stil komunist që udhëheqësit mbeten në krye derisa vdesin. Dhe këtu po mbeten akoma, do të thënë, është e vërtetë ajo që ka thënë, për Shqipërinë paktën Haveli kishte plotësisht të drejtë. Me qenë se një fizikant, du ta bëj një pyetje që ndërlidhet me gjujtjen e topit në mur. Ta provoj. Me atë fuqi që gjuan topin, me atë të kthehet drejtej. Po, në përgjithësi, qofse topi është elastik, ashtu është. Do thotë që këta njerëz që kishin vërtet i kishin shërbyer shumë komunizmit. Tani me të njëjtën fuqi, me të njëjtin afsh, po dojnë gjoja për ta luftuar komunizmin, edhe pse metodat i kanë. Nuk besoj, nuk mund të ndodhë kjo gjë. O kanë qenë atëhere, jo të sinqert, o janë sot jo të sinqert. Nuk mund të jenë të sinqert në të dy sistemet. Kështu që unë besoj që ata me të njëjtin afsh që kanë luftuar, që i kanë shërbyer komunizmit, sot po i shërbejnë vehtes. Por duke përdorur parulla, duke përdorur frazeologji që të luftës kundër komunizmit. Komunizmi për mua nuk është vetëm prona, është shumë e rëndësishme ajo. Nëse prona është private, apo prona është e përbashkët. Ky do ishte dallimi rrënjësor, por dallohen dhe nga metoda e punës. Jo vetëm nga kjo lloj përmbajtje e rëndësishme. Metodat janë po ato. Ai që s'më pëlqen ikën, ai që më kundërshton përjashtohet. Këtu akoma
nuk ekziston fjala e lirë. Mendimi i lirë është shumë e rëndësishme për shku përpara. Në qoftë se ne do t'i bindemi shefit, dhe shefi ka gjithmonë të drejtë, dhe kërkush nuk guxon ta kundërshtoj se është një autocensur, që ju gazetarët e njihni mirë si fenomen. Ata që janë rrotull shefave nuk guxojnë ta kundërshtojnë. Pse? Se e dinë që e pësojnë nëse e kundërshtojnë shefin. Kjo është tipike komuniste. Kështu kanë funksionuar ato regjime. Pavarësisht se qëllimet janë të tjera. Tani punohet për veten. Mu drejtove ju jeni gazetar. Mendon që edhe ne gazetarët pjesa dërmuese në Kosovë edhe në Shqipëri e kemi një pjesë të madhe të fajt për këtë degradim të shoqërisë që ka ndodhur? Unë them po. Keni pjesën tuaj. Nuk jeni ju përgjegjësit për këtë situatë që është, por pjesën tuaj e keni. Dhe në një mënyrë nuk ju vë faj. Don gazetarët në Shqipëri dhe në Kosovë ndoshta janë akoma në atë stat që janë nën punës. Nuk janë profesionistë të pavarur. Nuk e kanë të sigurt jetën po s'qenë gazetar në një televizion ose në një gazetë. Kështu që do të shërbejnë rrogës. Pse? Se rroga është e domosdoshme për të jetuar, se s'kanë mënyrë tjetër. Fatkeqësisht kjo është dhe për politikanët në Shqipëri dhe ndoshta në Kosovë. Jetojnë me rrogën e tyre dhe do të shërbejnë rrogës domosdo. Kjo e bën dhe gazetarin edhe politikanin që t'i bindet shefit, të punoj për shefin, se ndryshe ngelet pa rrogë, ngelet pa bukë. Se shef një gazetar kur kalojnë në stacione tjera televizive ose në radio, ai që ka lavdru deri dje Saliun, i njëjti e shon Saliun. Sigurisht varet nga shefi i gazetës apo i televizionit në cilën ka shku me punu. Qofse ai do ta lavdroj kryeministrin, nuk po them. Pa marrë parasysh ose e Deramën ose kanë dushmerre. Nuk po, në asnjë mënyrë nuk duhet të keq kuptohem sikur po bëj propagandë. Mua më dhëm kjo që shoh. Si qytetari i Shqipërisë. Le të themi dhe si patriot. Me mbaj veten aq patriot sa duhet t'i them ca gjëra. Pra, është normale. Ai ka ndru gazetë, gazeta ka një politik tjetër, do t'i shërbej gazetës. Nuk janë gazetarët në profesion të lirë. Siç nuk janë edhe politikanët. Unë nuk them që gjithë politikanët duhet të jenë jashtë partie, që të jenë të lirë të thuan çdo, por ama duhet të kenë një minimum dinjiteti. Që jo për çdo gjë. Këtu s'është votu ndonjëherë kundra. Jashtëzakonisht rrallë, po s'di ta mbaj mend për gjëra shumë të rralla që deputetët kanë votu kundra dëshirës së shefit. Pra kur s'kanë votu me mendjen e tyre, është një provë. Është ajo që është thënë, që ore, asnjëherë s'kan dalë të pafajshëm për akuzën që bëhesh në komunizëm për agitacion e propagandë. A janë, kur jemi te klasa politike, a janë edhe koalicionet shumë të pista, shumë të neveritshme? Nuk them të pista. Janë koalicione që ndjekin interesat e shefave. Po mirë. Unë jam i bindur që partitë politike në Shqipëri, më vjen keq të them kaq hapur, janë biznese. Nuk janë grupime njerëzish që luftojnë për interesat të një shtrese, po themi, nuk po themi klase, po të një shtrese, të një kategorie njerëzish. Jo, janë grupime politike që janë sajuar për të mbështetur interesat e shefit, ose të 3-4 njerëzve që janë rrotull shefit. Gjërsa kur nuk dalin brenda partive, grupe opozitare që të argumentojnë pse, qysh, tek, ose edhe kur dalin ndonjëherë guxojnë përjashtohen në çast. Pse janë ka krijuar kaq parti? Sa herë janë shkëputur nga PD-ja ose edhe nga PS-ja kanë filluar tani, por atje politika çik më ndryshe. Grupime. Edhe fatkeqësisht janë shkëputur dhe mbas shumë vitesh janë kthyer prapë. Do besojnë ndonjëherë për shembull që Ilir Meta do shkonte në koalicion me Sali Berishën dhe Bujar Bukushi me Hashim Thaçin? Jo, nuk do ta besoja. Dhe s'duhesh besuar. Pse? Po kjo do ishte më parimore, që këta njerëz të cilët deklarohen që ishin në grupime të kundërta me këta me cilët kanë shkuar, nuk duhet të lëviznin kaq kollaj nga pozicioni i tyre. Fakti që lëviznin tregon që kanë biznes, në biznes lëvizet. Sot interesi ta do të bashkëpunosh me këtë, nesër interesi ta do të bashkëpunosh me këtë tjetrin, po janë politikë. Politika nuk funksionon me ligjet e biznesit. S'duhet funksionojë me ligjet e biznesit, por fatkeqësisht funksionon me ligjet e biznesit. Do Ilir Metës ja desh interesi. Pse ishte një periudhë shumë e vështirë për Berishën, dhe Berisha mund të jepte shumë siç dha, për Ilir Metën nëse 4 deputetët e tij
bashkoheshin me Berishën për të formuar qeverinë. Berisha fitoi shumë, se mbeti në pushtet, dhe Iliri fitoi shumë, se me 4 deputet, të paktën sipas marrëveshjes që u tha atëherë, mori 20% të administratës së shtetit. Mori 3 ministra, zëvendës kryeministri, me 4 deputet. Do të thonë, për të dy palët që një marrëveshje me shumë interes. Për Berishën interesi që shumë i madh. Sigurisht se mbeti në pushtet. Mund të binte nga pushteti. Diferenca midis pushtetit dhe jo pushtetit në këto vende si joni është jashtëzakonisht e madhe. Profesor, një Amerikan më tha që në një vend ku askush nuk i trembet prokurorit të shtetit, në atë vend s'mund të ketë zot. Tani në Perëndim ju e dini fare mirë. S'mund të ketë zot? Njeriu që si frigohet tha prokurorit, si frigohet as zotit. Aha, në këtë kuptim. Në këtë kuptim. Zot ju i ta komandantin unë. Ja. Jo, as zotit, sepse këta njerëz edhe në Kosovë edhe në Shqipëri këta zotit nuk i friksohen. Prokurorit edhe ma hiq. Në Perëndim zakonisht edhe çfarë do posti, duke filluar nga drejtori i televizionit ose kryetari i një partie ose ministër, njerëzit mendojnë një muaj deri t'i dhonë përgjigje kryetarit të partisë, do e pranoj në postin e ministrit të jashtëm apo nuk do e pranoj. A është të vërtet ajo që ju po e thoni se këtu pikrisht duke qenë politika dhe gazetaria biznes, njerëzit s'hamenden fare? Sigurisht. Është fat i madh të propozojnë për ministrin në Shqipëri. Pse? Se të krijohen shumë mundësira për të bërë influencë, për të përfituar ekonomikisht, për të bërë miqesh. Pra, kështu do jetë. Dhe këtu nuk mendohen fare, bile bëhet luftë për të kapur postën e një ministrit. Prandaj unë me shokët kam thënë që ne do ta quajmë që Shqipëria vërtet ka hyrë në një demokraci serioze. Atëherë kur dikujt t'i propozohet për ministër ose dhe për kryeministër, ai thotë, jo, mendohem mirë. Ta shoh ti bëj llogaritmë leverdis, se bëj dot, kurse këtu bëhet luftë shumë e madhe. Çfarë tregon kjo? Bëhet luftë pse unë nuk besoj pse ata njerëz duan që të provojnë ose idet e tyre për ta bërë këtë vend. Këtë e kam mbyllur. E kam provuar me gjithë kryeministrat që kam pas punë dhe me këtë tjetrin që është sot. Jo, nuk është kjo arsyeja që luftohet për kryeministrin. Luftohet se pozicioni i kryeministrit të bën shumë të rëndësishëm. Nga të gjitha pikpamjet. Të bën të rëndësishëm në politikë, të shpreson të futesh në histori, për keq do futen që të gjithë, të bën të pasur, të bën me shumë influencë. Kjo është arsyeja. Jo se dikush ka pas idera të mëdha, dhe po përpiqet t'i provoj këto idera për të mirën e këtij vendi. Se besoj dot. Në kry të shikut, në cilin vet keni ardhur? Unë kam ardhur në krye të shikut në gusht të 97-s. Në çfarë gjendje e keni gjetë ju shërbimin informativ kombëtar kur keni ardhur në kry të shikut? Shiko, mbase nuk më shkon që unë të them e kam gjetur jashtëzakonisht keq dhe unë e bëra mirë se do ishte pastaj një. Sipas analizës. Sipas analizës time edhe të gjithë popullit, ishte fatkeqësi që shërbimi informativ kombëtar kishte marrë një emër shumë të keq në popull. Do ishte sinonimi i një institucioni shtypës, një institucioni që i frikshëm, dhe ky ishte, them unë, problemi kryesor i atij shërbimi. Nuk ishin probleme teknike ose probleme ku diun të pajisjeve më tash. Ishte problemi që ky institucion kishte një emër shumë të keq. Bile detyra që më është dhënë nga kryeministri, që është e vërtet. Kryeministri në atë kohë ishte Fatos, dhe kur më thirri për të më thënë që unë kam menduar kështu ti si thua, diskutuam dhe i thash çfarë pretendon ti nga unë në shik, përse më ke zgjedhur, kush do ishte detyra ime atje, çfarë duhet bëja? Këtë më tha. Detyra jote sipas meje është e para, ti heqësh këtë emër të keq që ka shërbimi në popull. Dhe pastaj të tjerë ta do të shikosh me punën, se dhe unë nuk kam në informacion të madh se me se merret shiku, dhe ai ishte për herë parë kryeministër në një shoqëri demokratike, nuk edhe vetë kishte ardhur gati pa përgatitur në atë detyrë. Doli nga burgu, mas 3-4 muajsh u bë kryeministër. Dhe më tha, dhe unë nuk e di të them më shumë, tha. Puna do t'rregoj se kur që janë detyrat si qysh do bisedojmë. Por ajo që unë kërkoj për te sot është ti heqësh këtë emër të keq.
Dhe unë këtë them, parametri kryesor i atij shërbimi kishte krijuar një opinion shumë të keq në popull. Meqense kishte qenë një institucion shtypës në gjitha të periudhët të vështirë që kaloi Shqipëria në fundin e muajt e fundit të vitit 96 dhe muajt e parë të vitit 97. Do gjitha ajo përplasje e madhe midis popullit dhe pushtetarëve të asaj kohe, shiku kishte qenë instrumenti që kishte lënë emrin më të keq. Dihet që në kohën e sigurimit shtetit të Enver Hoxhës, shqiptarët e Kosovës se vinin këndej, quheshin spijoj të udhëves, varësisht prej njerëzve brenda sigurimit. Po e lëm atë kapitull, por di fakte që në kohën e sigurimit të Gazidedës, shërbimit informativ kombëtar që ka udhëheq Gazidede, është një fakt i pa diskutueshëm, është një fakt i pa mohueshëm që kosovarët kanë qenë shumë të përndjekur, të rrafur, të burgosur, të ndalum, të përsekutum. Pse ndodhte një fenomen i tillë? Keni bën ndonjë analizë ndonjëherë për shembull? Unë nuk them që kanë qenë shumë siç e the ti. Unë ti tha me emra. Sigurisht, emra mund të thuash. Është arrestu Adem Jashari, që është komandant legjendar, është vërtet? Është vërtet. Bravo. Është arrestu Femi Ladrovci. Ramush Haradini. Sigurisht emra. Gjev Ladrovci. Këta emra u bën të rëndësishëm më vonë. Sigurisht. Në atë periudhë, as për ne, po as edhe për kosovarët, ata nuk ishin kaq të rëndësishëm sa që janë sot dhe quhet fenomen shumë i rëndë që është arrestuar Adem Jashari. Prof, ishin edhe në atë periudhë, për shemb edhe ne gazetarët e Kosovës ndiqeshin. Unë kërkova vetëm kaq, mos a qush shumë, unë nuk e mohova, nuk thash që s'është e vërtet. Por ka qenë një politik, kjo është e vërtet. Po ndërkohë që udhbasht, njerëzit e udhëves që kanë qenë të kyçur direkt me udhëve në Beograd, privilegjoshin Tiranë, në biznes, në kompani, është e vërtet kjo? Është e vërtet. Është e vërtet. Kjo është të tmerrshme prandaj? Sigurisht nuk është gjë u kidnapur Mzi Hoxha. Shiko, ka dhe një faktor tjetër që ti ndoshta se the. Ti ke parasysh që këtu që një grup i madh kosovarësh që u stërvitën diku nga Elbasani në një kamp të ushtrisë atje dhe ti e di që mbasi hyn në Kosovë gjysmë për tyre u arrestuan nga grupi Adem Jasharit. Po, grupi Adem Jasharit u arrestuan nga policia serbe. Don probleme të tilla sigurisht ka pasur. Edhe sigurimi i shtetit si shteti. Unë nuk e mburr sigurimin e shtetit të them që ka qenë një institucion demokratik absolutisht, por atëherë të paktën dihesh që sigurimi i shtetit ishte maja e shpatës së diktaturës proletariatit, çu quhesh. Dhe sigurimi i shtetit vërtet ka qenë ajo pjesë e pushtetit, ajo pjesë e administratës shtetërore që sigurisht ishte më e rrepta me të gjithë kundërshtarët e pushtetit. Fatkeqësia ka qenë që përveç që ishte e rrep me kundërshtarë dhe mbase këtë justifikohesh nga fakti i diktaturë, sigurimi ka bërë dhe një punë tjetër, që ka bërë shembuj, që mbase se meritonin të ndiqeshin, por për të dhënë shembuj në mënyrë që diktatura ta ndjente veten më rahat, ka bërë dhe shembuj. Kjo është pjesa më e vështirë, domethënë. Dhe midis këtyre shembujve kanë qenë dhe kosovarë. Është e vërtet që të gjithë kosovarët që vinin prej andej në fillim konsideroheshin si agent të mundshëm të UDB-s. Dhe të gjithë kontrolloheshin për shumë kohë. Pastaj fillonin e diferencoheshin. Por në përgjithësi ka vazhduar kjo ide për ta. Gjatë gjithë asaj periudhe kanë vazhduar të konsiderohen si të tillë. Mirë, është fatkeqësi që e themi, po është e vërtet. Në këtë drejtim, kjo vazhdua dhe më vonë, siç thuhet edhe në kohën e Gazidetës. Kjo është pastaj vërtet për të shqetësuar. Pse në kohën e demokracisë kosovarët të konsideroheshin si armiq të mundshëm. Kemi raste shumë të rënda. Që janë vrarë. Nuk ishte kosovari që shqiptari i Maqedonisë, po një lloj është Remzi Hoxha. Remzi, po. Regjisori im, po ta them me emër Janë Foshel, dhe ekziston dokument i botuar në shtypin shqiptar të asoj kohë, kishte bërë një letër të hapur presidentit Sali Berisha në atë kohë, pas një xhirimi që kishin marrë të banim një film etnografik mbi Shqipërinë. Film etnografik, kishin bërë një film për kishat, shkatrimin e kishave në kohën e komunizmit, në Shkodër e shumë vende tjera. Shërbimi Gazidedës kishin tentuar
kontakt me kidnaponin dhe vend me e këshin marrë Filip Rrumbullakun, që ma vonë ka qenë shef, ju e njihni Filipin, besoj. Dhe ai u shoku. Pse u bën kjo ndjekje ndaj këtij grupi të njerëzve, për shembull burgosëre politik, njerëzve që filluan aksionet e para, njerëzve që kishin ardhur të ushtronin këtu. Kishte ndikim politika e Kosovës në këtë pikë? Unë them që po. Ka një faktor që do shta është deklarate fort, por unë them që pushteti i parë demokratik në Shqipëri kishte lidhje me çubimin Jugosllav. Jugoslavët ishin prezent në Shqipëri. Dhe sigurisht ata njerëz që përbëjnë atë krah të enveristëve që quhet, që ishin në Kosovë ose në diasporë, Gjermaninë, Zvicrën, ata ishin kundërshtarët më të fortë të Jugosllavisë. Për shkak të nacionalizmës, jo për shkak ideologjik. Po të ishte problem ideologjik, ishin në të njëjtën hulli. Por, ata ishin nacionalistë. Nuk e kuptonin dot. Ata ishin, si thua, pasus e konsideronin Enveri një figurë shumë të rëndësishme të popullit shqiptar. Jo pse Enveri ishte i majt dhe ata ishin të majt, po se Enveri ishte nacionalist. Si pas tyre. Enveri e kishte ngritur Shqipërinë nga një pozicion që e la, po themi mbreti Zoksa, ishte i fundit para ti, në duart italianëve pa shkrepur asnjë pushk. Enveri pretendonte që mund të luftonte me gjithë botën njëkohësisht për të ruajtur pavarësinë e Shqipërisë. Shqipëria ishte bërë vërtet një fortesë shumë e fortë, mbase më shumë se sa duhesh. Kështu që nga kjo pikpamje, ata kanë qenë kundërshtar shumë të fortë të gjithçkaje jugoslave në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe unë them që kjo është arsye kryesore. Është një influencë jugoslave në Shqipëri. Mirë, po të vim tek ngjarjet e vitit 97 në Shqipëri. Ju keni thënë me një rast se edhe këtu ka pas influencë një kraj qeverisë të Kosovës në Excel. Sigurisht. Në çfarë kuptimi? Shiko, fjala ka qenë për Bukoshin. Po, për Bujar Bukoshin. Për Bujar Bukoshin. Bujar Bukoshi, për mua gjitha ajo qeveri nuk ka qenë një qeveri patriotike, do thosha. Vërtet shërbeu për të mbajtur ca shkolla në Kosovë, për një kohë, më the tash, por ato ishin para të popullit kosovar, kryesisht të diasporës që ishin mbledhur për atë punë, por zbëri as kaq për të luftuar që të shkohesh çik më tej. Ishte një qeveri që pretendonte që me marrëveshje të vazhdueshme duke shkëputur pak nga pak lëshime nga Jugoslavët mund të bësh një Kosovë autonome, një Kosovë që të vetë qeverisesh gjithmonë në kuadrin e Jugosllavisë. Nga kjo pikpamje, praktikisht për mua ajo bënte, i shërbente politikës jugoslave në Kosovë. Asnjëherë pa të lënë asnjë shtek të mendohesh që, duhesh luftuar për Kosovën. Unë për këto u binda pastaj edhe më vonë, kur pata rastin të përplasem me Farkun, që pretendohesh që ishte ushtria e saj, ndërkohë që djemtë e UÇK-s vriteshin në Kosovë. Mirë, para se të shkojmë tek Farku. Këtë e quaj të gjitha së bashku, se më shumë analiza mund bëjmë në këtë fushë, se kemi fakte konkrete. Se në këtë fushë, faktet nuk blidhen aq kollaj. Çfarë faktesh për shembull? Po faktet ato që thash çik më përpara, për shembull, që mund të kem fakte që po, qeveria, pushtetarët e parë të Shqipërisë në demokraci, në një farë mënyrë kanë qenë lidhur me serbët. Mirë. Po të kisha fakte do ta thosha me gojën plotë. Por analizat e mia në krye të atij shërbimi, ngjarjet që ndodhen, mua më kanë krijuar një bindje që kjo është e vërtetë. Keni bërë analizë ndonjëherë si shërbim, cila ka qenë arsyeja që erdhi deri te ftohja e marrëdhënieve, jo vetëm mes Ibrahim Rrugovës, presidentit të atëhershëm, dhe Bujar Bukoshit, po ftofën marrëdhëniet edhe në mes Rrugovës së Sali Berishës. Mendoni ju se u bën një blok Bujar Bukoshi me Sali Berishën? Sigurisht, Bujari ka qenë më afër me Sali Berishën se sa Rrugova me Sali Berishën. Saliu e ka mbështetur Rrugovën, ose ka qenë me Rrugovën me periudha, jo gjithmonë, pse se e dinte që ai ishte një figurë e rëndësishme në Kosovë. Ndërkohë që problemet më konkrete lidhnin me Bujarin.
Unë të them këtë, kam gjetur në kasafortën e Shikut një ndihmë goxha të madhe me para që bujari e kishte dhënë Shërbimit Informativ Kombëtar. Do thënë, lidhjet kanë qenë më të ngushta se sa dihen zyrtarisht. Si bujar Bukushi ka dhënë ndihma financiare Shikut Gazededes? Po, më kjo është fakt edhe. Faktum, konfirmoj kështu. Ekzistonte ndonjë dokument apo ta konfirmoi dikush brenda Shikut? Po, ekzistonte dokumente, ekzistonte shumë e mbetur nga ajo që i harxhuar, pjesa tjetër që kishte mbetur. Të kujtohet shifra si shifër? Nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Ja, them që jo. Rëndësi ka fenomeni, sigurisht. S'ka rëndësi qoftë edhe $1.000 ose po, 1 milion. Po, ishin shumë më tepër. Jo, në rregull, po. Po, do të thënë, e rëndësishme është kjo që unë mund ta konfirmoj se për atë e vëdorën në zjarë, do, se i kam parë dokumentat vetë. Rëndësi ka se... Pra, kjo ka qenë arsye. Ti e di, më mirë se unë sigurisht që Bukoshi ka pasur periudha të një marrëdhënie të ngrohtë me Rrugovën, ka pasur dhe periudha që janë ftohur. S'kan fol fare. Mirë, pra, ti e di që s'kan fol fare, unë se di. Po. Por dhe këto janë reflektuar pastaj dhe marrëdhëniet me të Rrugovës me Berishën. Bukoshi ka qenë më afër me Berishën se sa Berisha me Rrugovën. Mirë, te kjo ndihma, në radhë parë, po të flasim sipas rregullave të një ish-kryeministri, ai do duhet kishte aprovimin e dikujt që në këtë rast ndihmonte një shërbim të huaj, apo jo? Se ishin para të mbledhura... Këto janë problemet qeverisë Kosovës. Mirë, dakord, vetëm... Ta sa qeverie, më mirë të themi se... Ju kujtohet juve si periudhë për sa kohë ka ndodhur ajo ndihmë, apo nuk... Jo, më ka qenë një shumë, me dhënë brenda... është dhënë kesh. Ke dëgju për shembull që të 97-ën janë përgatit një grup i kosovarëve të armatosur, për shembull, që kanë dalë në mbrojtje të Sali Berishës në atë kohë? Ne dim që midis atyre njerëzve që sulmuan kryeministrinë, që sulmuan radio televizionin, që sulmuan parlamentin dhe i pushtuan, do them. Pastaj unë kam thënë disa herë që dikur nga mazditja ikën me bisht në shalë, nuk i përzuri kush, ikën vetë. Dikush i ka udhëzuar që ta bënin atë gjë, kishte edhe kosovar. Në atë kohë në Shqipëri kishte shumë kosovar që pretendonin që ishin ushtarak të qeverisë së Bukoshit. Njerëz që ne i njihnim si njerëz të Bukoshit, që mbase në atë kohë ose në çik më vonë u quajt FARC. Mirë. Ata kishin dhe baza në Shqipëri, 3-4 baza. Profesor, kishte njerëz të armatosur të tyre në Shqipëri. Në kohën kur ndodhi ky revolucioni që u vrazëm Hajdari, u keq përdor në mënyrë të jashtëzakonshme kufoma e Azem Hajdarit, që në histori të paktën të shqiptarëve nuk njihet një diçka që zezë që përmes kufomes me lujt me kufom në për rrugët e Tiranës. Ju keni thënë me një rast se në atë kohë Shërbimi Informativ Kombëtar me lejen e gjykatave kishte marrë urdhër që t'i përgjonit të gjitha figurat publike në atë kohë. Shiko, është një gjë normale, besoj se s'ka ndonjë rëndësi të madhe, po është një gjë normale në situata të vështira, siç ishte ajo situata që kur u mbas vrasjes së Azemit vërtet kanë qenë disa ditë shumë të vështira, kontrollohen. Pse një nga detyrat e shërbimit është dhe kjo, mbrojtja e njerëzve të rëndësishëm, mbrojtja e përfaqësuesve të huaj në vend. Kështu që kontrollohen, mbahen në kontroll të gjitha mjediset e njerëzve më të rëndësishëm në mënyrë që të përpiqemi, nuk kishim asnjë arsye tjetër dhe s'ka kuptim, të përpiqeshim ta njihnim situatën, mos ndodhte ndonjë gjë që pastaj të dilte që ne s'dinim asgjë. Është normale fare. Është bërë kjo edhe me njerëzit e qeverisë edhe me njerëzit e opozitës. Edhe në atë kohë ju kishit përgju kryeministrin Berisha? Jo, telefonin e zyrës ti po. A mund me na shpjegoj ishte një bisedë Shiko, e Sali Berishës me dikën në Amerikë? S'ka, nuk është fort e rëndësishme, është më shumë kuriozitet. Po deri në atë kohë kishim menduar që Sali Berisha nuk ka shef tjetër, po saj. Po, jo që ne nuk e njihnim shefin. Asnjëherë nuk kemi menduar që
Sali Berisha nuk ka shef tjetër. Pse? Guximi me cilin ai ka bërë shumë gjëra. Vendosmëria me cilin ai ka bërë shumë gjëra. Tregon që ai ka një mbështetje. Nuk ishte vetëm, si thua, koka e tij që vendoste se çfarë duhet bërë, si duhet bërë, më the tash. Pse? Ka kaluar dhe ai situata shumë të vështira. Kështu që thash, mënyra se si i ka trajtuar këto situata tregon që edhe ai ka pasur një mbështetje dhe ne e mendonim dhe sigurisht kishim dhe dëshirë të dinim se kush ishte mbështetja e tij. Gjithmonë është konsideruar që grupe të caktuara, ndoshta politike jashtë vendit, mbase njerëz me interesa në rajone, më tash. Ato kohra konstatuam që ishte edhe një shqiptar i cili fliste anglisht nga Texasi, i cili për Berishën ishte shumë i rëndësishëm. Dhe ky ishte nga Malizi sipas analizave tua? Sipas analizave tona duhet ishte një shqiptar i Malizi. Ne gjë dhe s'kemi garancinë për këtë. E rëndësishme ishte shqiptar. Mirë, tani po du me ditë se në bisedë sipër që ka pas Sali Berisha me këtë shqiptarin nga Teksasi i Amerikës, ju keni thënë kur kemi folë privatisht se ai pothuajse i dha urdhër që ti tërheq njerëzit. E kritikoj fort për atë që po ndodh. A ishte pozitive kjo kritike e këtij shqiptari? Them që po. Ishte pozitive. Do të thotë ai nuk donte gjakderdhje. Sigurisht. Do të thonë ai e quajti të gabuar gjithçka që po ndodhte. Sigurisht e para besoj për të mos pasur gjakderdhje. Dhe e dyta, këtë po i thonte, nuk është kjo rruga. I tha praktikisht nesër çfarë do bësh? Ja i morë institucion. Po nesër. Sot i morë dhe erdhe gjë në këtë situatë. Po nesër çfarë do bësh? Kjo që filozofia e gjithë bisedës që ai bëri me Berishën. Dhe ne konstatuam që Berisha e respektonte atë njëri, kishte detyrime ndaj tij. Në momentin kur ju keni ardhur si kryetar i Shikut, ka qenë një moment shumë i rëndë për Kosovën, për Shqipërinë, për gjithë rajonin. Është vërtet që më keni thënë se në atë kohë liderët hamendeshin për ta mbështetur UÇK-n në Kosovë, ka se faktori ndërkombëtar nuk ishte përprishjen e Jugosllavisë. Them që po. Kështu ka qenë. Kur ta kam thënë këtë gjë, kështu e kam menduar dhe sot akoma kështu e mendoj. Do të thënë që ishte i pa imagjinueshme në faktorin ndërkombëtar që duhet shprishur Jugosllavia. Ideja ishte që po bëhesh një luftë midis Rusisë të Perëndimit që nga do anonte Jugoslavia pas komuniste, megjithëse Miloševići komunist ishte prapë, por pretendonin që po kalonin dhe ata tani në një shoqëri të lirë dhe ky është një problem i madh për mua ndërkombëtar. Ndërkohë që në këtë histori, se nga do kalonte Jugoslavia, hyri dhe lufta e djemve dhe vajzave që bënin pjesë në UÇK për pavarësinë e Kosovës. Dhe kjo luftë u implikua në këtë problem të madh. Dhe sigurisht pati influencën e vet, edhe për çështjen e Jugosllavisë, po dhe sidomos për çështjen e Kosovës. Në atë kohë çuditërisht, në Tiranë ishte edhe një pjesë e shtabit të UÇK-s, por ishte në Laprak edhe shtabi i Farkut. Si ka mundësi për shembull që shteti në atë kohë, shteti shqiptar, në kohën e Fatosit, pse lejohej për shembull ju e informonit kryeministrin? Sigurisht që informonin kryeministrin, po dhe ne kemi qenë të kujdesshëm në qendrimin ndar Farkut. Nuk kishim asnjë interes që të përplaseshim me ta. Edhe ne, në qoftë se ata do luftonin, do të respektonin. Edhe ata pretendonin që do luftonin. Farku, me thënë të drejtën, ka qenë një institucion, do ta quaja, i qeverisë Kosovës, që kishte mbledhur shumë oficerë, sidomos, të ushtrisë jugoslave, ish oficerë të ushtrisë jugoslave, që kishte studiuar për akademirat e Jugosllavisë, dhe pretendonte që teknikisht ishin më të përgatitur për të bërë luftën në Kosovë se sa UÇK-ja, që kishte djem të ri të papërgatitur, por kishte një diferencë jashtëzakonisht madhe, dhe unë këtë e kam sqaruar edhe njerëzve të qeverisë time dhe ndërkombëtarëve kur kam pasur rastin që vërtet ata ishin teknikisht më të përgatitur, shpirtërisht ishin absolutisht të papërgatitur. Nuk mund ta bënin ata luftën.
Ata ndajtën shumë kohë në Tiranë, gjoja në Tiranë, në Karpen, në Ndroj, në Laprak, do me pretendimin që po përgatiteshin, por ne shifnim se sigurisht I kontrollonim që ata asgjë s'po bënin. Nuk po përgatiteshin. Ata më shumë, pastaj erdhi një kohë që ata ju pëlqeu që të vishnin dhe uniformat e UÇK-s, pse se UÇK-ja kishte filluar të luftonte, ishte bërë problem I mediave ndërkombëtare, ndërkohë që ata si njifte kërkush përveç nesh, dhe filluan të mburreshin me uniformat, dhe na dilnin mes Tiranës me uniformat e UÇK-s, që s'kishin asnjë lidhje me UÇK-n, sigurisht. Dhe kjo na filloi të na krijojë probleme pastaj, pse se nga bërësia ndërkombëtare. Po sigurisht, nuk ishte mirë. Nga kërkuar gjam, se serbët e di, pretendimi kryesor ishte që kjo luftë nuk kishte lindur në Kosovë. Kjo luftë kishte lindur në Shqipëri, Shqipëria donte ta merrte Kosovën dhe Shqipëria po organizonte atë luftë. Gjë që është absolutisht e vërtetë. Lufta u bë se ishin pjekur konditat se ata djemë dhe ato vajza që vendosën të luftonin dhe të sakrifikonin jetën, thanë që erdhi koha. Erdhi koha nga gjitha pikpamjet, se lufta nuk bëhet me llastike. Erdhi koha se kishin një organizim të caktuar, se kishin mjete, atë minimum mjetesh që duhesh për ta bërë luftën, dhe se situata ndërkombëtare ishte më e prirur për ta pranuar këtë luftë se sa vite më parë. Do të thënë, u plotësuan ca kondita dhe filloi ajo luftë, po lufta u bën Kosovë. Nuk u bën Shqipëri, ndërkohë që Farku mbeti vetëm këtu. Një provë që bën, që futën, ti e di, një brigat atje, mas 3 ditësh e shpartallon serbët dhe nxorën në televizion që ata po dorëzonin armët. Do kjo ka qenë gjithë aktiviteti. E ke fjalën për brigadën e Tajr Zemës? Po, Tajr Zemës. Tani, për ju si kryetari I Shikut, a ka qenë një mbyllje e njerit sy nga ana Fatos Nanës dhe president? Jo. Sa keni pas hapësirë ju për ta ndihmu luftën, si shërbim informativ? Unë kam qenë pjesë e shtetit, sigurisht. Po, unë isha një institucion e keni pak me taktikë, se ka qenë një presion I madh ndërkombëtar. Kjo është e vërtet, sidomos në fazën e parë. Po. Faza e parë ka qenë shumë e vështirë, me qenë se, ke di, bota në fillim kur për herë të parë në mediat ndërkombëtare doli që ekziston UÇK-ja që kishte bërë aksione, pastaj sidomos pas luftës që u bën prekas, gjërat morën buj dhe natyrisht doli problemi se serbët natyrisht punonin, propaganda serbe punonte dhe doli problemi që kjo luftë po bëhet nga Shqipëria, nuk është vërtet një luftë shërimtare e sajume nga brenda Kosovës. Dhe natyrisht qeveria shqiptare e kishte këtë siklet që të tregonte që s'është e vërtet. Dhe prova nuk mund të jepte. Prova nuk të drejtim se janë ca gjëra që zvërtetohen dot me prova. Por vërtetohen nga kundërta. Ku s'ka asnjë aktivitet në Shqipëri që dikush mund të tregojë që ja se si Shqipëria po ndihmon. Kjo rrugë zgjat që kush ka për të thënë gjë le ta thotë. Ne themi që s'po ndihmojmë gjë. Dhe shumë e qartë që në fillim qenë shumë të kujdesshëm. Pastaj ka pas sipas meje edhe një problem tjetër që edhe vetë perëndimi nuk ishte aq I qartë në fillim, se çfarë duhesh bërë, qëndrim duhesh mbajtur ndaj kësaj lufte. Ti e mban më mirë që deri ditën e fundit para të nesmen fillon bombardimet bile qatë natë, një përfaqësues I lartë amerikan ishte te Miloševići, me shpresën që mund të ishte shansi I fundit për ta bindur që ai të dorëzohesh. Dhe ai nuk e bëri këtë gjë. Të nesmen fillon bombardimet. Don ka qenë një pjesë e politikës perëndimore që mirë është të merremi vesh me Miloševićin. Don ta detyrojmë që të pranojë një politikë më të butë ndaj kosovarëve, të ndalojë reprezaljet e genocidin e më thënë tash. Ndërkohë që kishte dhe institucionet tjera prapë perëndimore, të cilat e kishin më të qartë situatën, të cilat e dinin që Miloševići nuk ishte nga ata që dorëzohesh, Miloševići nuk kishte ndërmend që të merresh vesh me shqiptarët, ai kishte zgjedhur rrugën e luftës me shqiptarët dhe do të shkonte deri në fund asaj lufte. Dhe me këto institucione perëndimore kam pasur më shumë kontakt unë. Dhe shërbimet e huaja. Shërbimet perëndimore, sidomos amerikanët, englezët, çuditërisht e francezët, që ne I quanim miq të serbëve, të vjetër të serbëve, edhe ata mbajtën një qendrim pozitiv. Do të thënë të gjitha institucionet perëndimore
e kishin shumë të qartë, më shumë me sa duket se diplomacia, nuk e di cila është arsyeja, që Miloševići ishte një njeri pak thyshëm nga rruga që kishte zgjedhur. Do të shkonte deri në fund asaj rruge. Dhe mendon atëherë që nuk ka kuptim të përpiqemi të kemi marrëveshje me të. Duhet mbështetur çdo nisëm që çon në shkatrimin e tij. Dhe unë thash me këtë filozofi kam qenë më shpejt se shefat e mi në kontakt. Dhe jam përpjekur të mbush mendjen atyre që shikoni. Nuk është e vërtet që konsiderohet UÇK-ja si e tillë. Ka dhe të tjera institucione të cilat s'dalin dot, as në media, po që e quajnë UÇK-n një formacion çlirimtar për Kosovën, me të cilën ata janë kundër. Amerikanët bile disa herë na i patën thënë që e mbështesin këtë luftë, thash ata me të cilët unë bisedoja, meqense vetë Amerika kështu e kishte fituar lirinë. Vetë revolucioni anglez amerikan kundra englezëve çoi në pavarësinë e Amerikës. Kështu që ata thoshin thjesht po ngjanë një njëjta gjë që kanë ngjarë në Amerikë. Deri këtu shkoi puna që e mbështetsin si thua edhe me eksperiencën e tyre. Profesor, aq më shumë që koha e donte që dhe prandaj them që lufta filloi atëherë kur u poqën edhe situatat për atë luftë. Ishte koha kur po diskutoi nga dove Jugosllavia. Dhe kur u pa që Miloševići donte ta mbante në lindje Jugoslavinë, u përputhën interesat edhe të perëndimit, edhe të popullit kosovar. A ka qenë një brengë jashtëzakonshme e këtyre shërbimeve të huaja, për shembull se në çarçe diplomatike sa që kemi pas kontakte me gazetarë perëndimor, me diplomat, gjithmonë e shfaqnin një brengë. Mos ky grupacion, formacioni i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ishte duke luftuar për krijimin e një shteti islamik, sepse Miloševići ishte marrë me një propagandë gjatë. Si erdhi deri te bindja për shembull e perëndimin se ishte vërtet një luftë e pastër çlirimtare? Shiko, ti e di që perëndimin në fillim, po flasim për amerikanët se ata kanë qenë motori i gjithë ndihmës që perëndimi i dha Kosovës. Në fillim diplomacia amerikane e quajti terrorizëm. Atëherë kur nuk i kishte njohur akoma. Por nuk u dë shumë kohë dhe unë këtë quaj pjesën më të rëndësishme të asaj periudhe. Kontaktin e parë të institucioneve perëndimore me UÇK-n. Dhe unë meritë e udhëheqësve të UÇK-s unë të quaj, të parën, që arritën të demonstrojnë që ata nuk kishin një lëvizje që pretendonin një shtet islamik, nuk kishin një lëvizje e cila financohesh nga droga, dhe nuk ishin një lëvizje që kërkonin ndihmë nga islamikët për ta bërë luftën në Kosovë. Tani këto kontakte i koordinut ju apo kryeministri Fatos Nano? S'ka punë kryeministri fare këtë punë, por kontaktet ka pasur kanale të ndryshme. Unë tani nuk do të them ky sajova unë apo si sajova unë. Por vetë i keni sajuju, se takimin e parë ka bërë detyrën time. Xhavit Haliti është taku për herë parë. Unë kam bërë detyrën time. Është vërtet se Xhaviti është taku me Krert. Unë nuk them që për herë të parë, se unë nuk di që është bërë në Zvicër, për shkak nëse janë takuse. Thash, kanalet janë të shumta dhe shërbimet kanë qenë të shumta, nuk ishte vetëm amerikanë, ishin dhe anglezë, dhe francezë, të thash, ishin gjermanët të interesuar, italianë sa më pak. Do të thënë, nuk po them që e parë, po nga takimet e rëndësishme ka qenë kjo që thonë ju. Xhavit Haliti është taku me përfaqësuesit e shërbimeve më të rëndësishme të botës. Dhe që në fillim ata u bindën që kishin bënë me njerëz serioz, shumë e rëndësishme kjo. Që nuk kishin njerëz që po bënin ca aksione terroriste që nuk e kishin qartë se çfarë synonin, që nuk kishin mbështetje në popull dhe më thënë. Dhe që në fillim u sqaruan ca piketa shumë të qarta të kësaj lufte. Që kjo luftë nuk duhet të bënte akte terroriste jashtë Kosovës, shumë e rëndësishme. Besoj e mbani mend që s'ka ndodhur asnjë akt terrorist në Beograd ose të themi në Nish ose ku diun, që sigurisht kosovarët mund t'i bënin shumë kollaj. Në asnjë ambasadë. Absolutisht asnjë akt i tillë. Do të thotë kjo që një nga provat që ata kërkuan që këta ishin njerëz serioz. Pse normalisht një luftë kur fillon ka nevojë që
të deklaroj se kush është, të deklaroj veten e saj. Dhe mjeti më i kollajshëm janë aktet terroriste. Të vësh një bombë në Beograd, në një institucion të shtetit kosovar, se kishin vështirë, se ka kosovarë sa duash në Beograd, është një akt që për njëherë bota, brenda natës, merr vesh që ekzistoka kjo, nuk e bën asnjëherë këtë gjë. Dhe kjo, për gjithë aleatët, ishte një provë që këta njerëz ishin serioz, u pranu kjo gjë. E dyta, nuk ishte një lëvizje që mbështetes mbi paratë e drogës, se ishte në fillim, qofse ti e mban mend, që ishte kryer ideja që kosovarët merren me trafike, që shumë para të tyre vjen nga ky kanal, edhe kjo gjë u pranua. Dhe nuk pati asnjë incident të kësaj natyre që asnjëherë, se shërbimet natyrisht i pranuan, i dëgjuan këto gjëra, po nuk është se i besuan që në fillim. Ata kanë bërë punën e tyre. UÇK-ja ka qenë në kontroll nga gjitha shërbimet për shumë kohë, nëse i mbajtën premtimet që kishin dhënë. Ka qenë një punë e gjatë. Dhe asnjëherë s'ka dalë qoftë një incident i vogël. Pse UÇK-ja të gjitha armatimet që ka përdorur i ka blerë. Janë parat e kosovarëve. Shteti shqiptar, e them me përgjegjësi të plotë, s'ka harxhuar asnjë lek, asnjë fishek për luftën në Kosovë. Kanë qenë derivon të trembur, se ç'a do thot Perëndimi, ç'a do bëhet, megjithëse ka pasur shumë nisma dhe këtu, shumë diskutime që si duhen ndihmuar si jo. Asgjë s'është bërë. Do të thënë, gjithë lufta është bërë me parat e mbledhura për luftën në Kosovë. Me përjashtim të rebelimit fundit, ku do si lamë se do të pyes ma vonë, por para se të shkojmë atje... Dhe e treta ishte kjo, që është pjesë shumë e rëndësishme, që ti ma the, asnjë lidhje me islamik. Për këtë desha me... Perëndimi kishte një eksperiencë shumë të keqe nga Bosnja. Dhe vazhdon ta vuaj akoma historinë e Bosnjës. Në Bosnja kishte problemet e saj, muslimanët në Bosnjë kishin probleme vërtet shumë të vështira dhe u detyruan të pranojnë ndihmë edhe nga Irani. Që ne e dimë që Irani ka qenë një vend dhe është akoma një vend në konflikt të fortë me gjithë Perëndimin. Dhe në Bosnjë kanë luftuar iranian. Edhe iranian. Armatime iraniane, para iraniane. Kjo ishte një eksperiencë shumë e hidhur për Perëndimin. Akoma e kanë atë problem. Që atje ka shumë iranian të martuar me bosnjake më të tash. Dhe një nga kërkesat e para që kjo. Në asnjë mënyrë të mos futesh islamizmit në Kosovë. A ka qenë veprim tepër i matur Unë them po. i UÇK-s në bashkëpunim me natko me ju personalisht? Do më spjegosh pak, a bëri një gabim fatal këtu pikërisht qeveria e Bukoshit, se në atë kohë në kreun e Farkut pas vrasjes të Ahmet Krasniqit erdhi Halil Bicaj. Dhe në bazë dokumentave që kam lexuar, në bazë të historive që di jo, thashë themë, po historive, fakteve, në atë kohë shteti shqiptar ndaloi një anije në detin e Adriatik që po vinte nga vendet arabe me armatim. Tani, ishte veprim i matur ky pikërisht për dëshmu që ne s'dojmë asnjë ndihmë nga vendet islamike? Do të them vërtetën, nuk e mbaj mend këtë histori. Ta them gjithmonë. Nuk, këtë historinë e anijes arabe nuk e mbaj mend. Por e mban mend që janë bë disa porosi të armëve në vendet arabe pranë nga ana e Farkut? Këtë e kam dëgjuar, sigurisht. E di që kanë blerë dhe këtu. Kanë korruptuar punonjës të ushtrisë shqiptare. Dhe ti e mban mend, u qaf moll, u vodhën ca raketa e më the tash, të gjitha ishin porositura nga Farku. Dhe u kuptua shumë shpejt edhe u mbyll ai problem, domethënë pse se kishin zgjedhur një rrugë absolutisht gabuar. Thjesht donin që mos mbeteshin prapa UÇK-s, të demonstronin dhe ata që ne po lëvizim më the tash. Por për mua ishte si thua një përpjekje e kotë. Ishin absolutisht të papërgatitur për ta bërë. Kishin koncepte të tjera fare për luftën. Nuk donin sakrifikonin, kjo ishte e tëra. Gjithmonë mbështeteshin tek ideja që ne kemi njerëz më të zotë, ne kemi... Po, ajo luftë nuk ishte një luftë frontale. Nuk ishte një luftë që mund të zbatonin ato parime që kishin mësuar në akademitë jugoslave. Do të thësh fronti si përplasen ushtrit në Francë, është një luftë partizane. Lufta në Kosovë sigurisht ka qenë një luftë partizane. Një luftë që lufto, kalon një betejë në Çifuse. Ka ishte situata. Ne dimë që ushtria
Jugoslave ka qenë një nga ushtrit më të fuqishme, jo në Ballkan, po dhe në Europë. Dhe ishte guxim i madh të fillojë luftën me ushtrinë jugoslave. Edhe për këtë duhen nderuar edhe njerëz. Që të ndërgjegjshëm kam nisë një luftë me një nga ushtrit më të fuqishme të gjithë Europës. Dhe sigurisht lufta me ushtrinë jugoslave nuk mund të bëhesh frontale. Ti e di që pati një tentativë të tillë dështoi keq. Me u përplas ball për ball. Dhe këta njerëz ishin të përgatitur për këtë lloj lufte. Ishte absolutisht absurde. Në qoftë se guxojmë me bën një krahasim dhe natyrisht. Por unë desha ta shtyjnë çik më tutje atë problemin islamik. Dhe qoftë se e kujtoni dhe besoj ju e keni ndjekur luftën me kujdes, atje në Kosovë u kërkua që në qoftë se do ketë islamik, se s'mund të krejfeshin të gjithë ata që vinin nga perëndimi, kalonin për Shqipëri dhe vinin në Kosovë për të luftuar. Në qoftë se do kishte islamik në atë luftë, jo që ishte e mundur, në asnjë mënyrë nuk duheshin lënë si formacionet në vetvete. Formacionet organizuar nga islamikët. Jo, islamikët mund të ishin pjesë e strukturës ushtrisë çlirimtare. Dhe atje pati tentativë për të kriju dy formacione, një më i madh dhe një më i vogël. Për një herë nuk u pranua, u eliminuan dhe kjo ishte një provë tjetër se ata ishin vazhdimisht në monitorim. Mbasi filloi lufta atje, nga gjitha shërbimet në Kosovë kanë hyrë. Nga gjitha shërbimet perëndimore kanë hyrë në Kosovë. Për ta parë nga afër se ç'a ndodhte. Ata sollën shumë fotografi, ata sollën goxha informacione që ne i kishim me rrugë tjetër se ne ishim kontakt direkt me ta, por na erdhi mirë që dhe ata erdhen në këtë përfundim që ushtria çlirimtare e Kosovës ishte një ushtri partizane, natyrisht, po serioze, që kishte mbajtur premtimet që kishte dhënë dhe që meritonte të ishte aleat e perëndimit. Ne të bërë ky hap, problemi kaloi në tjetër gjë, pastaj u kaloi në fazën që gjatë bombardimeve ju dhanë dhe detyra për të korrigjuar qitjet, ato bombardimet, e më theta don besimi u bë shumë më i madh. Kaloi në një fazë tjetër pastaj luftë. Në qoftë se flasim për e prorët e juaj, për kryeministrat, se shpeshherë kur kam bisedu me ju personalisht, me Sabit Brokën, o disa persona tjerë që për mu jeni herot luftës, spotam të Kosovës. Mirë, heroj janë ata që thash guxuan të nisin një luftë me atë ushtrish ajtë të madhe. Profesor, ata zbashku me juve, pa shtetin shqiptar s'do arrije liria. Këtu ishte tranzit gjithçka. Ata pandaj e nisën luftën. Me bindjen që prapavi kanë Shqipërinë. Sigurisht. Ishte absurde të mendonim ndryshe. Por zyrtarisht Shqipëria vonoi shumë në këtë ndihmë. Këtu po do me dalë. Kryeministrat shqiptarë kanë qenë shumë të kujdesshëm. Dy kanë qenë kryeministrat shqiptarë. Fatos në fazën e parë dhe Panderi Majko, i cili u bë kryeminist në kohën që lufta kishte filluar dhe kishte avancuar shumë. Të dy këta kryeministra kanë qenë shumë të kujdesshëm. Problemi i tyre themelor ishte ç'do thot perëndimi. Qëndrim duhet të mbajmë që t'i bëjmë qefin perëndimit. Dhe si thosh, mangësia e tyre. Asnjëri as tjetri, sidomos Panderiu nuk më ka besuar. Nuk ju ka besuar? Po, marrëdhëniet i kemi pasur të ftohta. Pse? Nuk e di. Asnjëherë s'e kam kuptuar, me thënë drejtën. Për ta ditë din, po s'don me thënë. Po s'ka, në kuptim tani tym në detajet marrëdhënieve me kryeministrat. Jo, po hym detaje se Pandeli Majko një tani si Alamet Burri. Unë nuk dua ta prish imazhin e tij. Edhe atij dhe Shqipërisë i bën mirë që të kenë një opinion të mirë për Panderi Majkon. Në këtë kuptim, nuk ka më kuptim marrëdhëniet e mia me Panderi Majkon të prishin një gjë shumë të rëndësishme. Po vetëm ju keni pas konflikt parimeve rreth luftës. Them që po. Po, ç'a keni diskutuar për shembull me Fatos Nanën edhe me Panderin? Shiko, Fatosi që i vonuar. Kaq nuk pretendoj nga Fatosi që ka penguar. Fatosi ka qenë i vonuar. Thash, meqense kontaktet e tij kanë qenë kryesisht me rrethet diplomatike. Dhe rrethet diplomatike vetë ishin të vonuara, edhe perëndimorët. Mua më ka bërë përshtypje kjo. Dhe e kam justifikuar me këtë që Amerika është një vend shumë i madh, vërtet ka një president në krye, po institucionet përkatëse janë shumë të mëdha, mbase kanë dhe çik pavarësi. Do të thënë, kështu e justifikova, se nuk e shpjegoja do të ndryshe, pikpamja aq të ndryshme midis departamentit dhe shërbimit amerikan. Dhe Fatosi duke qenë në kontakt me rrethet diplomatike më shumë se sa, se nuk kishte kontakt. Kësaj natyre vetëm nëpërmjet meje, domethënë informacioneve tona, më tash
qenë që ki vonuar. Por, sigurisht ka qenë dashamirës. Ka qenë dashamirës. Ndërkohë që Pandeliu erdhi në krye të shtetit shqiptar, po e quajmë kështu se kryeministri është i pari, ishte presidenti, është një figurë honorifike më shumë. Edhe ishte i ri, pa përvojë ndoshta. Kjo ka qenë kryesore, unë këtë them. Ishte i ri dhe pa përvojë. Nuk e di, ai pak u interesua çfarë po ndodh. Ai pati probleme shumë të mëdha në Shqipëri. Ti e ke parasysh. Ai ka ardhur në fund të gjendje shumë e rëndë. Në fund të shtatorit. Në 28 ka dhënë dorëheqjen, 28 shtator 98 ka dhënë dorëheqjen Fatos, ai duhet këtë ardhur ditë e para të tetorit. Situata në Shqipëri ishte vërtet katastrofike. Dhe natyrisht i impenjuar me problemet e vendit, e kish marrë përsipër një gjë të tillë, ndoshta me qytje më thjesht problemin e Kosovës ose nuk i kushtoi vëmendjen e rëndësishme. Shumë shpejt patëm dhe konflikte të fortë me të lidhur me çka po ndodhte në Kosovë. Dhe ai ka qenë natyrisht kryeministër në kohën konfliktet forta, ishte problemi se bashkia ndërkombëtare kërkonte që në mënyrë absolute ju mos me mbështet luftën apo çfarë? Jo, nuk them që bashkia ndërkombëtare formalisht të gjë bënte. Po të shikosh problemet. Po në çfarë kuptimi konflikt? Po konflikt, opinionet ndryshme, mbi qëndrimin që duhet mbaj Shqipëria, për ndihmën që duhet t'jap Shqipëria, për mundësitë që ka Shqipëria për ta ndihmuar Kosovën. Ai kërkonte që shteti shqiptar të ishte neutral? Ai kërkonte që shteti shqiptar të ishte shumë i kujdesshëm në marrëdhëniet me Kosovën, meqense ne ishim në monitorimin e gjithë botës perëndimore, ndërkohë që unë kisha kontakte më të forta se ai me botën perëndimore, po thash me atë pjesë të botës perëndimore që nuk del në shtyp, nuk del në media, që atë që bën e bën vërtet e vendosur. Dhe këtë ndoshta se kuptoi ndonjëherë Pandeliu, ishte vërtet shumë i ri dhe nuk i kushtoi vëmendje më shumë për mua. Unë e quaj mungesë eksperiencë. Unë me Pandeliun kam pas punë pastaj dhe herën e dytë kur ai ishte kryeminist ishte tjetër gjë fare. Do të them në gojën plot që ai erdhi së dyti kryeministër me një opinion ndryshe për detyrën e tij, për mënyrën si duhet qeverisur, më thënë. Herën e parë. Po profesor Mejdani? Shiko, Mejdani ka qenë gjithmonë dashamirës. Sigurisht Mejdani ka qenë shumë i hapur në kontakt direkt me ta, nëpërmjet meje, po dhe ai kishte lidhjet e veta, e njifte situatën shumë mirë. Mejdani ka kërkuar nga ne gjithmonë vetëm kujdes, në mënyrë që ne mos shkelim në rast të kalbër, do mos krijojmë raste që serbët thonë ja shikoni po, ja ku janë faktet, ja ku janë këto, ja ku janë ato. Nga Mejdani kemi pasur mbështetje. Dhe unë duhet ta them me gojën plotë, nëse unë si thua jam treguar dhe ta quaj një çik i vendosur në këtë gjë dhe jo më mburët çik më parë edhe në konfliktin e kryeministrit, merita është e Mejdanit. Që unë kisha mbështetjen e Mejdanit. Nuk mund bëja gjë pa Mejdanin. Nëse dhe ai do ishte me mua, atëherë unë kisha praktikisht të pamundur që se unë isha një nënpunës i shtetit. Si tillë. Profesor, është vërtet, është folë shumë, ekziston edhe një video në YouTube se serbët kanë bombardu gjatë luftës në malin e Dajtit? Ajo. Ja. Serbët kanë bombarduar të gjithë zonën e kufirit. Dhe predhat e tyre kanë rënë deri në 10 kilometra brenda kufirit. Por jo në mal Dajtit? Ja, absolutisht. Në kohën e konferencës së Rambujes, mbasi që u kthy delegacioni nga Rambujeja, pastaj do fillonin bisedimet në Paris, përfundu në Paris, u kthy delegacioni. Ka qenë një farë lloj gjendje alarmit, për shembull në Shqipëri jeni friksu në atë kohë, jo friksu, po keni marrë masa që serbët mund të shkaktonin ndonjë incident edhe në Tiranë? Jo, shikoj, gjatë gjithë kohës ne kemi qenë të ngrefur. Në kuptimin kemi qenë të kujdesshëm që të vëzhgonin çdo hap të serbëve. Në veri ka pasur probleme. Ne kemi pasur, ka qenë ky siklet që mbase serbët me pretekstin që shiko lufta po mbështetet nga Shqipëria, armatimi po hyn nga Shqipëria, njerëz po hyn nga Shqipëria, të bënin një provë për ta friksuar Shqipërinë. Jo, gjithçka mbeti vetëm në nivelin e bombardimeve, ke parasysh bombardoheshin mina. Ishte ajo lloj artillerie që hidhte mina. Është territori shqiptar në kufi, është minuar i tëri,
dhe i minuar, si tu është pa planë, i minuar, prandaj ka qenë më i rrezikshëm, se s'dieshin ku ishin mina. Por nuk është shkuar më shumë, nuk është shkuar më larg. Marrëdhëniet e juaja me generalin Kudusilame kanë qenë gjithmonë të mira? Kanë qenë gjithmonë shumë të mira, sigurisht. Për atë që ka ndodhur në Kosovë, Kudusiu ka një merit të veçantë. Tjetër fare, pse? Edhe Kudusiu ka qenë pak a shumë në të njëjtat situata. Edhe ai s'kishte mbështetjen e ministrisë. Ju dy keni qenë rebel pak a shumë? Jo, nuk them rebel. Unë se mbaj veten për rebel, unë them kam bërë detyrën time. Normalisht kështu duhesh vepruar. Kështu duhesh vepruar. Po pa qenë njëri rebel se nuk e kryen detyrën e vet. Shiko, unë jetë s'kam qenë kur rebel. Ndoshta jam bërë një çik në këtë situatë pse se kisha bindjen që po ndodhte një gjë shumë e madhe. Një gjë të cilën gjithë e pranojmë. Ngjarja më e madhe. Më fal në parantezë. Mbas pavarësisë e këtyre 100 vjetëve, për Shqipërinë është kjo. Kosova erdhi në këtë gjendje që është. Këtë unë e kuptova pse. Ta thash, nuk është merita ime. Është merita kontakteve që unë kisha. Unë e kuptova që do ndodhte kjo gjë. Që kur për këtë situatë sot fillon të interesohen të mëdhejt e botës, që kur ne e kuptuam që ishte rasti më i mirë i mundshëm që Kosova të fitonte pavarësinë. Pse? Në atë periudhë po përputheshin interesat e perëndimit me të Kosovës. Se kjo ka qenë arsyeja. Kanë qenë sinkron të dy kategoritë e interesave. Nuk është se ata, sigurisht Miloševići bëri pjesën e vet. Gaboi rënd me atë genocid që filloi në Kosovë. Si redhimi dha mundësi perëndimit që të justifikonte çdo lloj gjëje. Qoftë edhe ndërhyrjen ushtarake që nuk ndodhi se s'pat nevojë. Por ndihmë të madhe dha edhe Miloševići, sigurisht. Por kryesorja është që periudha kur interesat e Kosovës përputheshin me ato të botës. Dhe unë këtë e kuptova. Më herët, ndoshta se të tjerë qeveritarë në Shqipëri, pse se pata rastin, pata kontaktin. Në këtë kuptim them që prandaj edhe në këtë kuptim po them çështjen e rebelizmit kuptimin pozitiv, sepse kjo më bëri rebel në kuptimin që unë, si thua, kisha, është ajo që thuhet, informacioni është pushtet. Unë e kisha këtë informacion. E para, mbase është hera e parë që unë e them cop, kisha dhe Recep Mejdanin që më mbështeste. Kisha këtë garanci. Recepi, e kam thënë këtë pjesë që po them tani, e kam thënë dhe herë tjera. Recepi në gjë më ka thënë, Fatos, në asnjë mënyrë zota shkelësh ligjin. Qoftë dhe pak. Në qoftë se ti e bën këtë gjë, unë s'të mbroj dot. Dhe unë përpoqja që me ligjet shqiptare të jem në rregull. Dhe nuk shkelëm ndonjë gjë. Ne them që të çështja e rebelimit, po e them kuptimin e asaj. Pra, po them për Kudusiun se për atë e nisëm. Edhe ai ka qenë në të njëjtat pozita me mua. Ai me Ministrinë e Mbrojtjes ka pasur probleme. Ti mbase e di që Ministri i Mbrojtjes tentoi ta hiqte. Dhe që Recepi që ndërhyri. Që kjo gjë mos ndodhte. Dhe do ishte fatkeqësi. Pse? Nëse do hiqte atë, sigurisht ai do çonte atje një njerëz të bindur ndaj tij, një njerëz që s'do bënte ato që bëri Kudusiu. Pra do ishte fatkeqësi edhe për Kosovën. Kjo s'ndodhi. Por këtë dua të them, merita që ka Kudusiu. Se në fundit thash, edhe atë e mbronte presidenti, se ishte general dhe hynte në pjesën e kompetencave të presidentit, por dhe ai ka meritën e vet që në kushtet që pati, me mundësit që pati, ai bëri gjithçka që duhesh bërë për Kosovën. Dhe mua më vjen mirë që kosovarët këtë e çmojnë. Shumë. Ne kam konstatuar që ai vërtet ka një emër të mirë në Kosovë, të mathpile do të thoshë në Kosovë. Absolut. Çështja e informacionit që thatë pikrisht duke pas informacionin e plot për ekzistimin e shtabit të UÇK-s andej këndej, ajo t'jep forcë edhe në momentet caktuar dikush çun rebel. Unë kam qenë një pari gazetar që kam plasu në botë shtabin e UÇK-s me maska. Ndërkohë kur shumë kolegë të mi janë tallë, kanë thënë s'ka UÇK, s'ekziston UÇK-ja. Madje janë tallë edhe me Adem Jasharin, kanë thënë nuk ekziston Adem Jashari, kanë maskuar një njeri e tjera. Pra, informacioni është fuqia e brendshme e njeriut në një rol të caktuar që e ka. Në këtë rast, juve ju ka dhënë fuqia ajo që i keni njohur nga afër edhe UÇK-n, edhe njerëzit, edhe ushtarak. Tani, po tek monitorimi ndërkombëtar, qeveria serbe këto vitet e fundit ka dhënë
2.5 milion euro para për ta shpik, për ta kurdis një histori rreth shtëpisë të verdhë në veri. Dhe ju profesor, me qenë se jeni merrni edhe sot me analiza, e që fatkeqësisht, as klasa politike në Tiranë, as klasa politike në Prishtinë, as pozit, as opozit, nuk e kuptojnë, nuk din ta kuptojnë, ose nuk dun ta kuptojnë këtë fuqi të mërshme të kësaj propagande rreth raportit të Dick Martit. Unë them është kjo e fundit, nuk din ta kuptojnë. Bravo. Nuk janë profesionistë, as politikanët në Shqipëri, as politikanët në Kosovë. Në Kosovë justifikoj. Janë çuna të ri që merita kryesore e tyre është që ishin gati me dhënë dhe jetën për Kosovën, e solli pastaj situata që sot janë në krye. Por, sigurisht ju mungon eksperienca. Sidomos në këtë aspekt. Habitëm, unë shokohem për sot. Sështë për të habit. E gjitha gjë është dhe në Shqipëri, nuk janë profesionistë politikanët. Politikanët janë, marim kryeministrin, sigurisht a ishtë përpjekur të bëhet profesionist, po me kokën e tia. A ishtë një mjek shumë e mirë, gjithë tjeta e ti ka qenë detyra për të shpëtuar njerëzit që vonin nga zemra, mori në dorë politikën dhe e keqja është që kur s'është përpjekur të nxjerrë se si është, cilët janë detyrat e tij, si duhet i bëj një lloj për Fatosano, no? E Fatosano ka qenë punonjës i Institutit Marksizëm-Leninizmi, një ekonomist, specialist në ekonomi politike, bila as ekonomist s'është tamam. Dhe ajo bë kryeminist panderi Majkua. E njëjta gjë, një student. Ka qenë student. Kur u bë kryeminist, ai ishte një student. Që as në zanatin e tij s'kish punu një ditë. Ilir Meta, student. Që as në zanatin e tij s'kish punu një ditë. Pra gjithë klasa jonë politike, për mua janë diletant. Të cilët po nxën avash me kalimin e kohës, por nuk kanë ardhur me një formim të shëndosh politik. Do thënë janë improvizuar politikanë. Kështu shumë gjëra që atyre nuk ja u ka pas mendja. Ja kjo që thatë ju tani. Ata nuk e kuptojnë sa e rëndësishme është kjo që po ndodh, këtë që po bëjnë serbët. Megjithëse pse nuk po? Ne e quajmë absurde këtë gjë, ja ta them unë. Ne e quajmë absurde. Por bota nuk e quajnë. Bravo. Dhe ne mendojmë se duke qenë absurde, s'ja vlen të merresh. Mund duke profesor dy gjëra absurde. Ajo që e thot Serbia absurde, po absurde në 4 orë reagimi klasës politike në Kosovë dhe në Shqipëri. Ajo që thot Serbia është absurde. Kjo që po bëjmë neve, ti e quhen absurde, kurse politikanët tonë e quhen të natyrshme. Pse? Për sa kohë që është aq larg realitetit një gjë e tillë, s'ja vlen të merresh. Jo, ja vlen të merresh se në botë ajo bën efekt. Se bota nuk e di gjendjen e një fshati në Burrel. E keni përcjell Këshillin e Sigurimit kur ishte kryeministri Thaçi herën e fundit. Gjithë akuzat prej të parit e deri të fundit që u drejtuan kryeministrit ishin vetëm rreth shtëpisë të verdhë. Do thotë që në Këshillin e Sigurimit merret gjithë bota me këtë mohabet dhe të mos krijohet një shtab, mos krijohet një ekip, shërbimet informative të Shqipërisë e të Kosovës, është me të vërtet për të ardhur keq, apo jo? Shiko, unë botës nuk i vë faj. Pse? Dick Martin është një prokuror, ish prokuror zviceran, një deputet i Parlamentit Evropian. Do të konsiderohet një njeri serios. Shumë i respektuar. Po pra, konsiderohet një njeri serios. Derisa ka kaluar në këto etapa në karrierën e vet, duhet jetë, nuk them është serioz apo s'është, për mua nuk është. Por në opinionin publik ndërkombëtar ai është një njeri serios. Kështu që nëse ai bën deklarata kaq të forta për një luftë që thash, as bota se një mirë, bota më shumë njeh se ç'bëri perëndimi, si bombardoi, po jo si ka qenë lufta. Bota nuk e di si është situata në një fshat të Burrelit ose në një fshat të Krumës. As e ka iden. Kështu që bota s'ka faj, kur dëgjon një personalitet të tillë si Dick Martin, ajo është e prirur ta besoj. Atëre kush është zgjidhja? Zgjidhja është që ata të cilët akuzohen nga Dick Martin, për fatin e keq të tyre, janë të detyruar tani ta kundërshtojnë
Jo të thonë që a kështu duhet mua kjo punë. Është absurde dhe kaq. Janë të detyruar. Kur populli thot, kur vjen e keqe hapi derën. Edhe kjo, ka ardhur kjo e keqe. Serbët po tentojnë në këtë rrugë, se unë jam i sigurt që mbrapa kësaj janë serbët. Serbët po tentojnë në këtë rrugë. Atëherë është detyra më shumë e kosovarëve, po dhe neve, e qeverisë kosovare, se praktikisht është personalisht i akuzuar Hashim Thaçi. Hashim Thaçi njihet të paktën si figurë shumë e rëndësishme e UÇK-s. Dhe nuk mund ta besojë njeriu që nëse këto gjëra ndodhin, Hashimi s'pas ka ditë gjë. Kështu që praktikisht po akuzohet ai. Sa më pak akuzohet qeveria shqiptare, po dhe qeveria shqiptare është brenda. Pse? Është frytzuar territori i saj. Sigurisht. Është frytzuar territori i saj, domethënë qeveria shqiptare duhet të thotë dy gjëra. Ose kanë pas në kontroll territorin, që se ka thënë ndonjëherë, ose pastaj është bashkëpunëtore me këto gjëra. Mirë, Kështu që të dyja qeverit e kanë detyrim që t'i kundërvihen. Unë po shoh këtë dyja që nuk po i kushtohet shumë rëndësi. Aeroportin kohën e luftës, a ka pas karabinier italian në aeroport? Po, më zot ka... Ore, këte unë habitem se si nuk doli një këshilltar. Jo vetëm Guardia di Finanza, që ka qenë në të gjitha doganat shqiptare, dhe aeroporti është një pikë doganore shumë e rëndësishme, por ka pasur dhe ushtarak, dhe ti e di fare mirë, që mbasi u ngatru puna, mbasi fillun bombardimet, bile para fillimit bombardimet, Rinasi u bë një aeroport i blinduar. Nuk lejoheshin të afroheshin në teritorin e Rinasit, pse ruheshin nga ushtarë të NATO-s Rinasi. Sigurisht. Nuk ishte aq kollaj, ishte NATO-a që e mori në kontroll Rinasin. Dhe kjo më ka habit si nuk doli një këshilltar të thot kryeministrit Thaçi ose Berishës që nëse ka ndodhur një fenomen, ka ndodhur bashkë me bashkësinë ndërkombëtare. Për mua, arsyeja është jo profesionalizmi të dyjave qeverive. Ato nuk e kuptojnë, për mua, sa e rëndësishme është ti kundërvihen kësaj teze që unë e quaj e serbëve. Nuk e, akoma se kanë kuptuar që është shumë e rëndësishme. Po që një Unë them për gazetar Hashimin duke u nisur nga ajo që i ndodhi në Këshillin e Sigurimit, duhet mendohet. Po, profesor, nuk di sa keni dëgjuar që është një rrjet i gazetarëve Berën, që quhet Berën. Është në Kosovë, në Serbi andej. Zbashku me një gazetar të Shqipërisë. Pja tham vetëm emrin Altin. I kanë dhënë shumë gjak, shumë frym kësaj teze serbe dhe madje Dik Marti i ka dhënë një letër, i ka dërguar letër falënderuese Birnit rreth kontributit jashtëzakonshëm që kanë bërë në zbulimin e kësaj historie fantastike. Nuk çuditem. Sigurisht nuk janë gazetar serios. Unë gazetar serios të quaj atë që i kushtohet gazetarisë me qëllimin që të tregojë të vërtetën, që të ndihmojë në sqarimin e opinionit publik për gjërat që ndodhin. Pastaj kush bën dhe komente, më mirë akoma, që një nivel akoma më lart. Ndërkohë që njerëz që sajojnë gjëra të tilla, sa më pak shqiptar, se kjo është një lëvizje anti-shqiptare, shumë e qartë. Kjo po na kthen në kohën e Bismarckut, i cili thotë ne kemi bisht. Shqiptarët janë me bisht. Kurse tani thonë që shqiptarët janë djakpirës. Janë një popull pa din, pa iman. Ajo intervista kronika e dy serbëve që kishin shku në Krum. Po. Kështu thonte, që shqiptarët janë një popull i egër, një popull që hiç mikpritës, një popull që ne ruheshim shumë, mos ta merrshim vesh se janë serb, ndërkohë që unë nuk besoj se ka popull kaq dashamirës me të huajt. Sa shqiptar. Sa shqiptar, vërtet. Me kaq shumë respekt të huajt. Ne gjithmonë i kemi quajtur të huajt gati një racë tjetër. Pse se jetonin më mirë se ne, dinin më mirë se ne. Historia jonë na ka detyruar që të mbajmë të qëndrim. Ndërkohë që serbët thanë një gjë tjetër fare. Në atë kronikë që kanë bërë për Krumën. Edhe treguan një shtëpi aty që vetëm me zim bash në këmbë që mund të kishte qenë ajo shtëpi ku ishin bërë këto lloj operacionesh të thash. Do të thënë, kjo është shumë e qartë që është një propagandë serbe, është një pjesë e politikës serbe për të denigruar shqiptarët, për të treguar që kosovarët nuk janë gjendje, nuk janë popull shtet formues, nuk mbajnë dot një shtet, shikoni çfarë tipash janë, si mund shpresoni që vetëm prap po du ta rrotulloj pyetjen në formë hipotetike.
Në qoftë se pas ka ndodhë diçka, a ka mujtë me ndodhë një fenomen i tillë pa pas një ori bashkësia ndërkombëtare? Shiko, Shërbimet e huaja informative. as ka mujtë me ndodhë, po më rëndësishmja nuk ka mujtë me ndodhë pa e marrë vesh shërbimi informativ shqiptar. Këte po e them? Jo, këte kam thënë unë. Unë nuk e kam ndjerë të nevojshme t'jap argumenta, se nuk është kollaj t'japësh argumenta që kjo s'ka ndodhë. Argumentat janë që kjo ka ndodhë. Ai mund të thotë, ja ku ka ndodhë, më këtë datë, ja dhe fotografia, ja dhe kjo dhe... Unë mund t'jell argumenta, po unë një argument kam, që është shumë i rëndësishëm. Unë kam qenë drejtori aty shërbimin atë periudhë. Dhe unë pretendoj, dhe kam pas detyrë, që unë situatën në Shqipëri e kam njohur. Deri në detaje, sidomos në ata rajone që ne i quheshim të rëndësishëm për sigurinë kombëtare, se kjo është detyra e shërbimit. Dhe të dy rajonet, dhe Kruma, sidomos Kruma, po dhe Burreli, kanë qenë rajone me interes për neve. Dhe është absurde ta mendosh që kanë ardhur njerëz me robër të gjallë nga Serbia dhe kanë bërë operacione të tilla dhe pastaj organet e tyre kanë shkuar në Rina se kanë ikë në Turqi. Unë di këtë që gjatë periudhës së luftës, kufiri për ne ka qenë një territor shumë i vështirë. Ti e di, kufiri ishte i tërë i minuar, kufiri ruhesh nga forcat e ushtrisë serbe, dhe vetëm kalimi i armatimit, që ishte i domosdoshëm, andaj ka kushtuar jetë, shumë jetë të luftëtarëve të UÇK-s. Që armatimi nuk bën zhurmë. Në armatimin e kanë mbajtur në krah. Dhe kanë kaluar, por shumë herë kanë pësuar. Ti mendo tani të kundërtën. Të dalin nga Serbia, nën kontrollin e ushtrisë serbe atje, në qoftë se ka ndodhur gjatë luftës, në qoftë se ka ndodhur mbas luftës e kanë fajin gjermanët pastaj, që kanë qenë në kufi, herojet e kufirit, të vinin me robër të gjallë. Si e kanë mbajtur atë njeri? Kanë kaluar me mjetën, automobila, është e pamundur, e kanë mbajtur hypur në një kafsh, është prapë e pamundur. Do thonë, teknikisht mua më duket shumë e vështirë që të ketë kaluar atë kufi të vështirë që unë e njoh mirë. Dhe nuk them që i mbaj mend të gjitha shtigjet, po di që ishin ca shtigje, të cilat ishin shumë të vështira për të kaluar, dhe që serbët sigurisht i dinin dhe i kishin në mbrojtje, që të ketë ndodhur kalimi i kundërt. Të mbash një rob të gjallë, të kaluar në atë kufi të blinduar, dhe ta sjellësh deri në Burrel pa dijeninë e shërbimit informativ, më duket absurde. Prandaj unë këtë e kam quajtur argument. Unë s'pas kam qenë kërkushja, atëherë them që të paktën këtë detyrë për ta njohur territorin, sa isha në gjendje të influencoja është tjetër gjë, se kam për detyrë unë. Ka të tjera institucione shteti shqiptar për të mbajtur rendin, për të ta mbajtur, si thua, për të bërë detyra operative. Ne kishim detyra informacioni. Por të paktën në këtë fushë të informacion unë këtë gjë do ta kisha ditur. Dhe do kisha kurajën sot të thoshta po, ka ndodhur një herë. Dhe ne kemi marrë masa dhe se kemi lënë më, se kemi bërë më. Absolutisht asnjëherë. Absolutisht asnjëherë. Këtë e them me përgjegjësi të plot, nëse dikush do dali dhe do argumentoj që ja, ka ndodhur në këtë datë, në këtë zonë, unë do ta pranoja pastaj pa diturinë time ose pa aftësinë time për të pasur informacion për territorin shqiptar. Profesor, hiç krejt gjanat e këqija që mund të flasë njeriu për gjendjen aktuale në Kosovë dhe në Shqipëri, po e mbyllim emisionin me një diçka pozitive, me qenë si jemi 100 vjetorin e shtetit shqiptar. A kemi qenë ndonjëherë ma mirë edhe shpirtërisht edhe fizikisht për 3 orë jemi në Prishtinë? A je i lumtur për këtë? Sigurisht, nuk kemi qenë ndonjëherë më mirë. Kjo është e vërtetë. Ne kemi vrejtje pse si jemi më mirë se kaq. Nuk themi që ne kemi bërë hapa prapa. Unë thash që më përpara kemi bërë hapa prapa në arsim. Është e vërtetë. Po nuk është. Është e rëndësishme, nuk them që s'është e rëndësishme, por në përgjithësi jemi më mirë. Të dy shtetet ose të dy pjesët e kombit shqiptar jemi shumë më mirë se që kemi qenë. Duke pas sidomos parasysh që Kosova tashmë është e lirë. Pavarësisht se s'ka marrë formën e prerë në kuptimin që akoma s'është pjesëtare e OKB-s, akoma ka ca probleme, qoftë në gjëra të thjeshta si Federata Futbolli e kompani, gjëra të tilla, do thonë, nuk është tamam një shtet i pavarur, akoma megjithëse ka përcjellur atë fazën e kontrollit të pavarësisë, po prap ka të huaj, prap
si thua ka nevojë për ndihmë, kjo është kryesore. Kosova akoma ka nevojë për ndihmë, për të bërë një shtet i mirëfillt. Megjithatë prap në krahasim me fillimin e viteve 90 është një gjë tjetër fare. Kështu që vërtet ne duhet të jemi të gëzuar. Kjo, thash, nuk na e heq drejtën për të kritikuar në një gjë, por në parim është tjetër gjë fare dhe sigurisht jemi të gëzuar. Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit.